duke vëretur arbitraritetin në rritje të politikës në pushtet dhe pasojat në jetën ekonomike shoqërore të vendit, forumet drejtuese të lëvizjes demokratike për vlera mirëqenie progres, prej kohësh kanë theksuar domosdoshmërinë e zgjerimit të aktivitetit të LDVMP dhe parashtrimit të alternativës saj për elektoratin shqiptar në kuadër të një bashkëpunimi më të gjerë me alternativat e ngjashme politike në vend. Në këtë kuadër, duke parë energjinë dhe frymën e re që Partia Agrare Ambientaliste po sjell pas zgjedhjes në kryet saj të zotit Agranduka, vendosëm të nisim negociatat me PAA për të bashkuar forcat. Nuk është një grup individësh që i bashkohet forcës sonë për një parti me program dhe statutin e saj me emrin, eksperiencën dhe strukturat tashmë të ngritura. Duhet theksoj se ky nuk është një bashkim mekanik njerëzit, por është një shkrirje organike i dy formacioneve të pjekura politike. Nuk është vendi dhe as koha sot për të bërë një analizë të gjatë të thellë politike, por besoj që të gjithë jemi dakord se tregu politik është i etur për një forcë të re politike, me program të qartë e alternativa të qarta, si dhe realiste. Në nënshkrimin e marrëveshjes sotme është fillimi një bashkëpunimi masiv me të gjitha forcat e interesuar për një politik aktive dhe serioze, e po ashtu edhe të aktorëve civil. Partia Agrare Ambientaliste është e hapur për çdo bashkëpunim, duke qëndruar natyrisht parimeve të lojalitetit dhe moralit politik.